Përshëndetje, përshëndetje mirë se u gjeni, jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan edhe sot për qëndruar së bashku edhe për të kaluar një orë ndryshe me miq të ndryshëm të cilët do të vinë në studio për të rrëfyer përjetimet e këtyre të kësaj situate. Do të jenë të shumë personazhe të njohur që kemi edhe sot të ftuar, kemi intervista ekskluzive, pas pak do t'i zbulojmë, por ndërkohë do ta nisim me një material shumë interesant, në fakt prej momentit të vendosjes së izolimit të gjithëve në Shqipëri, në Tiranë, në fakt nisi një nismë shumë interesante, e cila i jep mundësinë gjyshërve dhe gjysheve të mos lëvizin, se që janë ashtu të izoluar, por të marrin ushqimet e nevojshme dhe gjithçka atyre ju duhet. Nisma quhet Adapto një gjyshe apo një gjysh, në fakt është një nismë e Bashkisë së Tiranës. Ne kemi sjell sot me kamerën tonë, kemi xhiruar se si funksionon, si është ndërtuar, se si të rinj të ndryshëm janë kanë dalë vullnetar për të pasur në kujdes çifte të moshuarish, të cilët nuk kanë hipër dhembesa, apo mund t'i kenë edhe jashtë vendit, për t'i ndihmuar ata dhe për t'ia lehtësuar ditën për të mos i detyruar të dalin jashtë për të bërë pazaret e tyre apo për të blerë ilaçet e nevojshme apo gjithçka tjetër ju duhet. Shohim materialin e përgatitur dhe kthehemi në studio. Qëndrimi në shtëpi është mënyra e duhur që të mund të luftojmë pandeminë që ka prekur botën. Ndërsa të moshuarit janë më të rrezikuarit dhe sot kanë nevojë për mbështetjen tonë. Në këto ditë vështira, Bashkia e Tiranë ka ndërmarrë nismën Adopto një gjyshe. Kanë qenë jo vetëm artistë që janë bashkuar kësaj nisme, por edhe shumë të rinj vullnetar, duke kontribuar me ndihmat e tyre që nga bërja e pazarit deri tek shpërndarja e tyre. Ushqime, ilaçe janë disa nga shërbimet bazë që ofrohen duke u aquar der më der të moshuarve, që sot duhet të qëndrojnë në shtëpi. Përshëndetje, unë jam Gracie, jam bashkuar nismës Bashkisë Tiranë Adopto një gjyshe. Puna jonë konsiston në dy pika, si fillim përgatitje e këtyre pakëve ushqimore dhe më pas dërgesa e tyre në përbanesat e pensionistëve që janë identifikuar më në nevojë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. E ka lopshi mirë e bukur. Falenderoj, shikoj që u kemi o bi. Faleminderit për gjithçka. Për të moshuarit që po qëndrojnë në shtëpi, kjo nuk është vetëm një ndihmë për ta, por edhe një mbështetje për t'ju treguar që nuk janë vetëm. Shumë një gest shumë i bukur nga gjithë ata vullnetar, gjithmonë duke ruajtur distancën, sepse krijohet ideja sikur jemi afër nga që ne me kamerën afrohemi, objektivi afrohet tek ti moshuari dhe duket sikur jemi pranë, por jo, distanca ruhet dhe ndërkohë të moshuarve i çohet ajo për cilën ata kanë nevojë. Duart Rokiti edhe për këta të rinj, fantastik, të cilët ndihmojnë në këto momente të vështira, japin kontributin e tyre edhe në këtë formë. Ndërkohë që ne do të vazhdojmë tani me intervistën e parë që kemi sot, ajo është një e ftuar e cila vjen për herë të parë në studio, do të vinë nëpërmjet Skype-it, do kishim dashur sigurisht ta kishim këtu në studion ton. Në fakt në Shqipëri nuk e kemi parë askund të intervistohet sepse ajo i ka shumë të ralla intervistat, por vetë ajo bën intervista shumë të bukura. Prej 10 vitesh në televizionin Klan Kosova ajo drejton programin ikonik tashmë Prive, ku gjithçka e showbizit çfarë ndodh, duket se i ka ndodhur aty. Lajmin e parë sjell gjithmonë ajo. Është një personazh shumë interesant, gjithmonë kam qenë kurioze ta intervistoj, apo sot e kemi në Skype më në fund Liberta Spahiu. Mirë se erdhe Liberta Spahiu. Përshëndetje Rudina. E sa qef që të kam sot në studio. Më në fund. Faleminderit shumë. Më në fund Liberta. Faleminderit për atë prezantim aq të bukur. Në fakt unë kisha bën plan me ardh direkt në studio me Safer pasi që ishte dhe Alaudine, po ndodhi dhe ja ku po lidhemi me Skype. Mirë po të premtoj që sa po të kaloj kjo situatë dhe t'i kthehemi jetës me kushte normale, do të jem atje. Do presë dashur me shumë dëshirë sepse jam shumë kurioze do të njohë nga afër. Gjithashtu edhe une. Si po shkon karantina, të shohën me garderobën tënde në sfond,
Ti je një fashioniste betuar, apo jo, se të kemi parë gjithmonë. Unë e sot vendosa që përdalim prej shumë fytyrave publike që kur po lidhen me kësi lidhe direkte, po kanë libra mrapa, unë e vendosa mi pas pesha mrapa. Atë kandje në librave e lash për një tjetër lidhje. Në fakt, këto ditë po i kaloj si shumë njësa prej nërshë që po qëndrojmë të izolumë në shtëpe, po mundona sa do pak që vetës mi a larguat kohën që mos me u bo bajat, u bo video të ndryshme qoftë me roba, qoftë edhe së fundi edhe kjo aplikacioni që ka marrë dhe në gjithandej TikTok-u. U myta të këtë me TikTok. Në fakt, të më tëllim më ka duke që është një gjë shumë e thjesht, po ishë ko gja e fështirë, sepse për me realizu një valzim që është realizohet në për trendet që janë në për botë, po duhet shumë punë. Por ti ja ke dalë mirë, sëpse video që ke bërë janë godjatë bukura, po shojmë jo për e tyre tani, me duke ndruar robat e tua veshjet, garderobën, kombinimet, super! Faleminderit shumë. Shumë shpesh marrë mesajet prej miqve virtuale ose edhe prej shoqëve të mia në Instagram dhe në rrjetet sociale, kanë qef me mpa atë u bëndo një kombinim të robave ose teshave të reja që i drekë, shtu që dhe saj kohë vendosa edhe me bo video tila, pëse jo. Marë këtu edhe vetën edhe ata që më djekin. Bukur, në fakt të mungon fakti që ti nuk del do të lirëshëm tani edhe nuk ke mundësi ndoshta të vishesh street style apo për elegante për programin tënë. Me gjithë se ti në program ke gjetur i adoptuar ndryshe, më trego pak si ke gjetur zgjidhjen. Saj përket pjesës që tash më jemi të zullume, nuk po kemi shumë mundësi më dalë, une kështu ashtu nuk jam person që dalë shpesh, edhe kur s'ka qenë situatet tjilë, jam një tip shpelare që rrim bëllur ose ri me shukët edhe me shtemi të ngusht këtu në lagjën ku jetoj, sa i përket veshjeve, shqyqyr që pikemi Instagramin dhe Facebookun dhe edhe pse shumisa e ftyrave publike dhe vajzave që miren me televizion, krejt që ka bojnë një në teshat e reda që i blenjën dhe që i veshin, shumica rastëve ndodhë që i veshin për Instagram. Që nuk është që na kemi ndoj një eveniment ose diçka që ndodhë shumë shpesh në Kosova ose në Shqipni, që me pas mundësi më veshë të kuaj se gjdo javës e gjdo dyja. E qartë. Ama ti në program të priveja, gjdo të shtun që i transmitohet në Klan Kosova në orën 19:10, ti vishesh e me nga vajtrin. Është komplet e kundër taj e natyres apo e vishesh që e bëjë në përdishmëri. Vishesh shumë elegante, ekstravagante, shpesherë, kështë shumë rëndësia ti momenti. Sa i përket emisionit prive, kam tashe gati 11 vite bashkëpunim me mikën të matë ngusht Valdrin Sahitin, me cilin për gjdo javë vendosim se që ka me bo për emisionin, dhe mëj me thonë që më rënda këtyre 10 viteve, asë një moment nuk kemi pas rast me vesh një fustan të njëjtë ose diçka të ngjashme. Me gjitha të, kjo edhe pse ndoshta aty të emisioni duket si është e letë ose diçka që shumë shpeshëm do dhe më thoi njerëzit, hajtë si të vesh është të Valdrini regulosh edhe delë në televizion. Në fakt është shumë majlëshme dhe shumë majlëshme, sepse për realizimin e një edicionit privet, përveç storive që marrën shumë ko, merë minimum edhe 4-5 orë më bugati unë e personalisht. E qartë. Pjesa pas kuintave është vështirë t'imaginohet, por që është një punë kolosale, cila konsumohet për një orë apo dy orë transmetim me një rikën, me një gjitha jo punë kolosale që bëhet për para, e vërtet. Të kuptoj shumë mirë. E dashur, aktualisht të kam parë një video tënden ku ti në makinë të regoje që nuk ka më stilist që vesh për ty, nuk të lyen më askush, i bënd të gjitha vetë dhe nisësh për në studio. Po, kështu pëndodhë realisht kove të fundit, për arsye se gjitha salonet që unë bëhem gati janë bëllë, që Valtrini, që Selma apo dhe Kasi, dhe që me qenë sa me kujdeshme, me qenë se unë jetoj me dy prindrit, mamin dhe babin, po mundohem që të kemë sa më pak kontakt me njerës, jam regullu vetë, i kom bo flokët vetë, grimin vetë, edhe kom fillu me i vesh robat cilat po vazhdojnë me mnajt në dollap, sepse nuk i kom vesh në emision përshkak se që shtregova vjeshët i kam pas gjithmonë të Valdrinit. Ti e pas ke mëndin e mbledhur me gjitha të garderobë që duket prapa teje, edhe një vit të vazhdoj COVID-19, ti e në regull, nuk shqetsoj shfare. I pas ke vjeshët gati.
Kove të fundit pak më ka ndodhë ma ndryshë, sepse 2-3 mujtë e fundit kam qene fiksume, edhe sa po vesha nga puna, qdo pas dite e kalosha të shiku në për website të ndryshme me veshe online, qëtu që jo më bo gati një mujtë që one nuk kam ble asë gjithë, dhe shëshnia jeme po këzohen, se përthojmë shqyqyrë ma në fond, dullë diçka që për të dalon edhe nuk për shpenzon. Për veshje, për kufi. Ndërkot të një trajtim make-up i vetës tënde, pasi e ke pastruar fytyrën, jetë për pasere këshilla. Gjatë sa periudhe e munduar që Instagramin tënë të kthesh edhe në një blog të vogël, mirëmbajtje, kujdesin dhe vetës, për gjitha ato vajza që të ndjekin. Realisht, une pak para se të ndohet pandemija, apo që kjo situatë si që është tane, cilova edhe të si që të këtë në fillim intervistat edhe gjërat e tila i kam pua shumë të rola, dhe ndosa që mas 10 viteve të ndoj me publikon edhe me shikuse dhe ata që më përcjelen diçka më shumë përveç emisionit edhe introve të emisionit prive. Filova me një vlog që diri tani kom realizu veç një edicion, se nuk patëm mundësi më shumë, të tregu për diçmërin teme, për prendret, për shpin, për gjëra që mirën përgjithsi, e prandaj me që nuk po kom momentalisht mundësi me realizu me ekipin që kanë qenë kameraman të njështë njerës që më kanë dimu me realizu vlogun, fillova vetë me Instagram ose dhe me kanale në YouTube, me inqizu vetën me telefonë dhe me bo video të tila. A e qartë. Ndërko, me gatimin si je, sepse ka dhe një video ku ti ke dalë duke gatuar. Shojmë pak, është video apo foto, e sjellim në këtë moment. Ja, është foto, kam për shtypjen. Me siguri. E ke postuar ti, pra si je me gatimin, më folë pak për mardhënin tënde. Me gatimin njëm 50-50. Edhe pse ditët e para të izolimit e kisha me shumë qef edhe me entuziazëm, shikojsha receta në internet dhe i bëjsha, i provojsha mi bo. Këto ditëve të fundit i thash edhe mamit të më falë, po une mo nuk moj me bo. Mu bo bajat. Ka qishte. Për momentin me ushtime njëm pa uz. Qëpar të mungon më te për gjithë kësaj periude? Gjithë kësaj periude më te për me mungon dolja këtu me një lokale në Lagje, sepse ka qenë i vetë cilin në e kom frekuentu, mëson për shdonan, do shka një natë po, një natë jo, me mishte me, si që te ka më ere që jetojmë në vendin e njëjtë. Po më mungon edhe pjesat kur kom bajt mledhje me kolegët në klan, me gjitha ta të mledhje tash më pujmaj me Viber ose WhatsApp, edhe po më mungon me ardhë dhirin Tiranë. Aha, e ne të presim këtu, mos aro. Cila do t'je gjëja e parë që do të bësh pasi të dalim nga karantina? Kur të dalim të gjithë ti, e ke menduar, qëfar do të bësh të pari? Besoj që kisha pas dëshirë me bo një uthtim, po nuk ma mërmenja që për një ko të caktume do kemi me pas mundësi më uthtu. E kisha pas prej biletën për me vizitu vlane dhe motrën në Angli, por nuk mujta me shku, kështu që për shpresoj që sa vë të kalë kjo situatë, gjëja parë që do kësha bërë, të shkojt i vizitoj ata. Janë mirë ndërko, besoj, apo jo? Janë kontakt gjithë kohës? Po, jemi në kontakt, janë mirë, janë përbashdojnë me qenë t'izolumë, gjithë shka është si pas regullave të datë jemi duke i përcjellë gjithë, shto që për momentin janë mirë gjithë. Po, në Prishtinë si është situatë edhe në Kosovë në përgjithësi, a janë të ndërgjesuar të gjithë për këto masa që duhet marrin parandaluese? Si pas lojmeve që po kemi rast me i pas gjdo dit, momentalisht situata është në regull, po vazhdojnë mos me pas njerës të shumë të rrugë, dhe pse për shambu këtu në Lagje të këne nuk ka mundësi mos me pa një person të shku deri në marketa, po të dalë me hecë, për arsye se është një Lagje që ka ma pak njerë, për deri sa në Prishtinë, une personalisht, kur kam qenë duke shku në punë, kam pas rast me pa njerës të pritë, në banka që kanë qenë të majtë distancë. Për atë sa di dhe atë sa kom pas situata është në regullë. E për ato që nuk e di, nuk di që me thonë. Urojmë në fakt që t'jemi sa të kujdeshëm, sa më të shumë të kujdeshëm, sepse e gjitha kjo do në shpërblehet. Sa më shumë të ruemi tani, sa më shumë të qëndrojmë të izoluar, aq më shpejt edhe do dalim jashtë. Kështu që prandaj duhet ta kuptojmë mirë këtë masë që duket shumë e rrep në fakt, por duhet zbatuar. Duke shumë e rrep, po mundemi me kalu në mënyra të ndryshme, qysh edhe të bisedu ma erët, tu keshë ku filma, tu le dhuna i liber, tu folë me shoqni me FaceTime, këto janë mundësit kushtet jo veç për ne, po në gjithë botëm, kështu që unë e përvestoj që kjo gjithë se sjenja një moment sa të më do të kaloj, mirë po duhet pak durem. Mishte tu më të ngushtë, i ke nga bota e showbizit, apo tërsisht nga fushat të tjera që s'kan lidhje me famën, apo me të qënurin publik?
Ne ishte mi të ngusht janë meks, prej meks vetme janë edhe trobizet, po ka edhe njerë që absolutisht s'kanë bojnë me shobes. Është Alaudini, është Valdrini, është bashkëshorti Alaudini Tylka, e cila është mikja ime më e ngusht. Edhe janë miq të apo gazetarë të emisionit privat, gjithashtu i kam në grupin e ngushtë të meqve. Këta e njësa të famshmëve. Shumë e ngusht. Nuk kam shumë meq. Edhe pse një shumë njerës, po shumë meq nuk kam. E, në fakt, sigurisht që është ndryshim shumë i madhë, mes njojeve dhe misive. Flasim pak për Priven, flasim pak për Priven. Një program i cili tashmë shëngënon gati 10 vite u bën që ti e ke nisur Priven, ka qenë një ide e jotja shumë interesante, e cila ka goditur me njerë dhe vazhdon dhe e ka ruajtur standartin, edhe kjo pa diskutim, falteje dhe pa tjetër ekipit që ti drejton. E ke menduar ndo njerë të ndryshosh në një format të provosh diçka të re, diçka ndryshe? E kom mendu si do mos të vitet e fundit, por gjithë të si me emrin e njëtë, sepse Privea për mua është si një loj fëmije që e kom bojë dhe më vjen shumë, në fakt nuk kom qesë një alun dikuj tjetër, dhe pëse në një moment saktum nuk kom e pasqare, sepse nuk do të mirem gjithë jetën me shobes. Të pak të më për këto vitet në vjem, Privea ka me ndryshu konceptë, ka me mbetë sa i përket shobizit një pjesë e dedikume për shobiz, po gjithsesi do të fokuzohet edhe në disa pika tjera që kulturë, teatr, lifestyle, bukurie, gjëra të tila. Mirë po, në fakt këto e kom pasë në plan me bu këtë vek, po si që përshijet nuk e me mi pasë mundësi me arritë me bu këto ndryshime, kështu që po mbetet për vitin e arshëm. Vitin e arshëm të realizohet, po këto vit ke mundësi ti kriosh, ti ideosh të gjitha, ti edhesh të letër, edhe gati. Shpresojmë që të vija jo ditë sa më shpejt, që të letësojmë gjyret e të themi në normalitetin ton të dikurshëm, i cili duket që ka shlarkë tani, të duket që dikur shikon ato fotot e vjetra, ku kemi qënë gjithë bashkë me njëri tjetrin, njërë të qëndronin pranë. Po më duke që jemi me mujë tana, jo për një kohë sa është bërë, po më duke që jemi ma shumë se 4-5 mujë. E vërtet, shpresojmë që t'jemi, tashmë t'jemi në ato kurbat, le t'jemi rënse, edhe më sakt t'jemi duke u afruar momentit këthimit në normalitet, e urojmë për Shqiprin, për Kosovën edhe për gjithë botën. Shpresojmë shumë, për gjithë botën, që përna ndjekin në këto momente? Në këto ditë e fundit e më kara shumë shpesh edhe të une konstant ri në rjetët sociale, ledzoj, gjojmet shumë ta dhe Instagram, Facebook, TikTok, gjitha këto. Ajo që ka kom pas mundësime po këto ditë është që më ka brengos shumë fakti që se cili prej neve këto ditë po postoj ma shumë, qoftë fotografi, qoftë video, apo diçka personale. Mënyra se qysh po komentohet edhe mënyra se qfar fjallë ofenduse po përdorën prej shumë komentuze të realisht janë me fake account dhe nuk janë taman ata që janë, që mundon me qenë edhe dikush prej shoqnisë që sillemi me ta. E kam vetëm një mesazh se sa ma pak urrëtia dhe ofendime, sa ma shumë dashni, sepse po besoj që në momentit që a i vendos me më ofendu mua se me më shkujt një koment keq, edhe a i me vetën ka me undi keq. Që që se di pëse është nevoja me pas ka të shumë hejt në mes njerëzve, kur e ki shumë të let një gjë, që vetëm ja banon follow ose nuk e njët më, edhe je ma i qetë edhe me vetën edhe me kjertë njerëz që rrinë gjithë ditën rjetët sociale. Kështu që sa ma shumë dashni, sepse është ajo që ma shumë ti kemi nevoj, jo vetëm momentalisht, po gjithmonë. Urojmë që kjo që po kalojmë të në ndihmoj të reflektojmë edhe në këtë drejtim. Të gjithë të kuptojnë këtë mesazh ka që të rëndësishëm që ti ndave sot. Është një problem që e kanë të gjithë sot, sepse të gjithë janë pjesë e rrjeteve sociale, qofshin të famshëm ose jo, se cili ndeshet për një moment caktuar me të tilla komente. Po, nuk e kemi për detyrë që ti pëlqejmë gjithë kujt, njëre shia është relative, nëse nuk pëlqejmë thjesht, kaloj e skepe dhe jemi në rregull. E vërtet. Është shumë e thjeshtë, që që kujdes kur komentoni negativisht, sepse Liberta i bën blog. Ti i bën blog, ti i bën blog, apo thjesht i lënë dhe nuk i lexon? Ose e fshi, ose ndonjëherë edhe kthej përgjigje, se më duket shumë e panevojshme. Si a vlen nga njerë të shpenzosh kohën? Po kur ki ko, edhe e kthen e i përgjigje atë këto. Edhe e kthen. Liberta, të falenderoj shumë që ishe sot në këtë lidhje.
Ishte kënaqësi me çan që pata sot në këtë intervist Skype, intervista jote e parë në Shqipëri nëpërmjet Skype-it. Herën tjetër uroj që do të kem këtu në studio. Gjithsesi, shumë faleminderit, suksese me ty tjeshme dhe shëndet për ty, për gjithë stafin e televizionit Klan dhe gjithë shqiptarët. Faleminderit. Faleminderit dashur, edhe unë uroj ty më të mira, të kjeve dhe kujdes. Qëndro sigur. Faleminderit. Kalofsh bukur, mirupafshim. Faleminderit. Faleminderit edhe dashur. Ishim me Liberta Spahiu në këtë intervist ekskluzive, sepse kishim për herë të parë Libertën sot në studio, ndërkohë që ne do të kemi një hapësirë publicitare, do të takohemi pas pak.